Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Ndërkohë që në gjykata vijon rasti reket që tundi edhe njëherë fuqishëm besimin tek drejtësia, në parlament kishte një sër lëvizjesh brenda partive në pushtet e mes atyre dhe opozitës rreth ligjit të ri për prokurorin publike. E gjithë kjo pamje vë në fokus sistemin e drejtësisë, e sidomos besimin ndaj tij, por edhe ndikimet që mund të shkaktohen nga forcat e pushteteve. Për Maqedoninë, sfidë ka qenë prej kohësh drejtësia, dhe me ndryshimin e pushteteve dhe sidomos me krijimin e prokurorisë speciale publike, mendohej se pesha e saj do të rrisë besimin dhe do të ndikojë që të jetojmë në një shoqëri të drejtë dhe ku sigurisht do të sundoj ligji. Por kjo sfidë ende vazhdon për Maqedoninë e Veriut. A do ndihmojnë ligjet e reja për prokurorinë dhe Këshillin e Prokurorëve në ndërtimin e një shteti ku sundon ligji dhe drejtësia, apo sërish gjithçka do mbetet pjesë e kompromiseve ku cënohet pikërisht më së shumti drejtësia dhe arritja e drejtësisë. Për këtë dhe më shumë do të flasim sot ku të ftuar në program janë Ardian Demiri, që është avokat, dhe Vasco Magleshov, që është gazetar. Përshëndetje, dobrodojtë të vë emisjeta. Vasco, për vos o vas, gisledit e nastanit e vos sudot, po goto vos slučaj o të reket, shto možet da se kaže posledno to što se slučava tamo i kako vlija e cilio toj slučaj vo javnosta, во контекст на правото и како нели како се случува правото во Македонија. Последно во рекет се изведуваат докази предложени од обвинителството, односно SMS и комуникацијата преку апликациите на обвинитиот Бојан Јовановски. Го видовме и Зоран Заев денеска во пораките во судницата. Предпоставам дека јавноста веќе информирана, станува збор за комуникација помеѓу Јовановски и Заев. За конкретниот предмет, Заев вели, ова е скандалозно што го видов, јас морам да го пријавам. Понатаму продолжи изведувањето на доказите, судијката даде пауза. Во таа смисла, ми се чини дека од 200 докази колку што има предложено на листата на докази, моментално негде 80-90 се веќе изведени, што значи дека половина од доказите на обвинителството за организиран криминал и корупција се изведени, останува да се доизведат останатите, па да видиме што после одбраната ќе предложи во нивниот дел. Да ти дискутуваме кога чешти е покушајем криминистра, што комуникоин, менијер сте падитур, дичка е нејашме дофте да махерет, кио Ардиан нук е ни памјета мир пред рецина, па ја. Сигуриш дека кио што е дефекти криесор, да арсија криесор е се псе, пошемли дифт системи дјутсор, првши прокурорин, дјуката, тек што ми рад. Të gjithë ato institucionet të cilët kanë të bëjnë drejt për drejt, kanë lidhë dhe me thënë me drejtësin dhe me të drejtën, janë në nivellet ku janë dhe me thënë në perceptimin e qytetarëve të Republikës tonë. Shkaku i të gjithë tyre implikimeve, shkaku i të gjithë edhe këto që e shofim në kohën e fundit me gjithë këto ngritjen plur ose hedhjen plur në sytë e qytetarëve, nga ana e politikës për çështje jo aq të rëndësishme, është edhe një arsye plus që qytetari, domethënë, me arsye të ndihet i zhgënjur, të ndihet i pashprez dhe pa perspektivë dhe pa besim në institucionet të cilët duhet prodhojnë drejtësi. Pikërisht për këtë që po flisni dhe do të diskutojmë, ju i keni ndjekur zhvillimet me prokurorinë, me prokurorinë speciale, keni qenë edhe këtu në studio, sigurisht që edhe kolegu Vasco i ndjek edhe seanca direkt, por kemi një moment ku mendohej që me ligjet e reja për prokurorinë, që janë kërkesë edhe në fakt për fazat e integrimit të Maqedonisë, të ndërtohet një loj besimi tek qytetarët, por ka pasur një sër zhvillimesh për atë se çfar ndodhte me miratimin e ligjeve. Do të lidhemi tani, do të bëjmë një lidhje direkte me kolegen time Fatlume Dervishi, e cila është në parlament, e cila ka ndjekur gjithë këto zhvillime, gjithë këto ditë mbrëm në parlament, në moment të fundit shumë vonë u tërhoq një ligj, pastaj u mbyll seanca, pa pastaj u sol një ligj tjetër, e kemi në linjë tashmë kolegen Fatlume. Fillimisht, Fatlume, faleminderit që je që ndave kohë për këtë program, dhe me njerë do të pyes, pse u tërhoq ligji i qeverisë, pastaj në seancë tjetër u sol një i korrigjuar, qëfar flet kjo situatë?
kishte shumë gatresa gjatë ditës së kaluar sa i takon procedurës parlamentare të ligjit për prokurorin publike dhe të ligjit tjetër për këshillin e prokurorve. Unë do të filloj nga ajo që tashmë debati ose negociatat sa i takon ligjit për prokurorin publike u zhvendosën nga negociata mes partive dhe Ministrisë së Drejtësisë. Në debat konkret në procedurë të zakonshme dhe zyrtare parlamentare. Gjatë një dite më parë, u dorëzua një ligj ose filloi debati për një version të ligjit për prokurorin publike dhe të ligjit për këshillin e prokurorve, i cili u kontestua pothuajse nga pjesa më e madhe e partive, ishte i mbështetur nga LSDM-ja, por parti tjera të cilët kishin qenë pjesë e negociatave konfirmonin se ky version nuk është ai i cili ishte dakorduar më herët në kuadër të negociatave dhe BDI-ja nga ana tjetër thoshte se nuk është versioni për cilin qeveria nuk ishte versioni për cilin qeveria ishte marrë vesh dhe kishte miratuar një natë më parë në seancë parlamentare. Nga ana tjetër në seancë qeveritare. Nga ana tjetër pak më vonë gjatë ditës, gjatë debatit i cili u zhvillua një ditë më parë në kuvent, u pranua që ishin bërë disa lëshime sa i takon versionit të cilit fillimisht ishte dorëzuar, u tërhoqë ai versioni ligjit, qeveria, domethënë tërhoqi atë version i cili ishte propozuar paraprakisht dhe solli një version tjetër i cili supozohet se është versioni për cilin partitë më herët ishin dakorduar dhe supozohet që është versioni për cilin qeveria e kishte miratuar dhe kishte marrë një vendim që të sillet në procedurë parlamentare. Sipas Ministres së Drejtësisë, bëhej fjalë thjesht për një gabim teknik të shërbimeve, të cilët kishin dorëzuar versionin e papërpunuar dhe versionin fillestar të ministrisë. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme është përmbyllur edhe debati në ditën e parë në Komisionin AM për çështje evropiane sa i takon këtij propozim ligji për prokurorin publike dhe propozim ligjit për Këshillin e Prokurorëve dhe VMRO dhe PMN-ja ka vazhduar ta kundërshtojë atë. Edhe kreu i kësaj partie Christian Mickowski një ditë më parë tha që do ta kundërshtojnë ligjin i cili është në procedurë parlamentare sepse sipas tij me këtë ligj synohet amnestia e Zaevit personalisht, e funksionarëve të LSDM-s dhe funksionarëve të qeverisë të cilët gjatë kësaj qeverisi e kanë bërë vepra të jashtëligjshme dhe vepra kriminale dhe personave të tjerë të afërt të familjes së Zaevit. Sipas Mickowskit, me këtë ligj synohet edhe amnestia e disa personave ish krerve ose ish udhëheqësve të VMRO dhe PMN-së, të cilët ishin marrë peng në një farë mënyre nga pushteti i Zaevit. Ndërkohë LSDM-ja insiston që ky ligj nuk siguron amnisti për askënd dhe të gjitha ato materiale të përgjuara të cilët nuk kanë të bëjnë me lëndët e prokurorisë speciale që janë dorëzuar deri në 30 qershor të vitit 2017, do të vlejnë vetëm si indicie në procedurat të caktuara hetuese. Kreu i LSDM Zoran Zaev gjatë ditës po ashtu pati një konferencë për media ku tha dhe insistonte se ky ligj nuk do të sigurojë amnesti për atë, ai përmendi konkretisht edhe rastet Talir 1 dhe Talir 2 për të cilët më shumë është folur gjatë këtyre dy ditëve. Unë do të theksoj edhe njëherë se cilët janë detajet e propozim ligjit të cilët janë pjesët më të kontestuara. 110 i propozim ligjit parashikon që materialet të përgjuara të mos mund të shfrytëzohen si materialet të përgjuara jo legale në këtë kuptim, bëhet fjalë për bombat, të mos mund të shfrytëzohen si dëshmi në gjykatë dhe si bazë për ngritjen e një padie. Materialet të përgjuara ilegale do të mund të shfrytëzohen si dëshmi vetëm për rastet e prokurorisë speciale të cilët kanë gjenë në procedurë hetuese deri në 30 qershor të vitit 2017. Të gjitha materialet e tjera nga bombat dhe materialet e përgjuara jo legale do të zgjësohen në periudhë prej 3 muajsh. Janë këto detajet e ligjit më të kontestuara dhe është ky kryesisht debati i cili zhvillohet gjatë këtyre ditëve. Në kuvent nuk dihet se cili do të jetë qëndrimi përfundimtar i partive. Nazim? Lume, faleminderit për gjithë këtë përmbledhje sepse ke analizuar
analizuar ligjet, gjithashtu ke qenë për konferenca për shtyp dhe në një farë dhe mënyrë sollet të përmbledhur gjithë ato çfarë diskutohet. Unë vetëm edhe një pyetje kam, më përmbledh se nëse mund të parashikohet kur pritet të miratohet ky ligj. E di që komisioni parlamentar që shqyrton këtë çështje ka filluar, megjithatë a mendon që ligjit do të shkojë në seancë plenare në ditët në vazhdim apo jo? Kur pritet të ndodhë kjo? Ligji është dorëzuar në kuvend me procedurë të shkurtuar dhe është me yll të Bashkimit Evropian, që i bie që Komisioni AM është Komisioni për Çështje Evropiane. Sot ishte dita e parë e debatit në Komisionin për Çështje Evropiane dhe nesër është dita e dytë dhe duhet të jetë dita përfundimtare, aty duhet të përfundojë debati në komision dhe të zhvendoset përsëri debati në seancë plenare që parashikohet të jetë pas nesër, megjithatë vendimin duhet ta marrë kreu i kuvendit. Fatlume, të falemderit shumë për gjithë këtë përmbledhje. Sigurisht që ti do të ndjekish zhvillimet, ndërkohë që ky emision po regjistrohet, ndoshta zhvillimet të tjera do të mund t'i ndiqni edhe më me detaje më njëherë pas përfundimit të emisionit në edicionin e lajmeve. Faleminderit për këtë lidhje dhe do të vazhdojmë emisionin këtu në studio. Siç thash, të ftuar janë Vasco Magleshov, gazetar që ndjek gjithë këtë procedurë gjyqësore, dhe Ardian Demiri, avokat. Eve Vasco, prvo tvoja ta reakcija kako novinar za se što se slučava, se kako ja slušnav me i koleškata Fatlume Dervishi, no sepak što ke pomisli čovek ili građanite koga zakoni ili se nosat sred noće u sobranje, pa posle evo posljedan moment se povlekuvat, pa gi ima tije razlike što gi ima. Da, koliko je seriozno sepak, ne li? Многу е несериозно за држава која што претендира да биде сериозна, односно во која што граѓаните ќе имаат доверба за тоа што се случува, не смееме сите суштински системски закони да ги носиме во 12.5. Односно, буквално пред истекот на некаков рок. Ние знаеме дека имаме и датум кој што ни виси над глава. Говорам секако за евроатланските интеграции на државата, посебно за Европската унија, меѓутоа во тој дел несериозно е една година да помине, имаме 4 или 5 веќе верзии на законот, сосема е природно да очекувате дека граѓаните ќе бидат недоверливи, односно дека нема да веруваат дека за тој процес стојат навистина суштински дебати, туку се кријат некакви интереси за спас на поединци од правдата. Токму тука со перцепцијата е проблемот, понекогаш, а понекогаш секако и самата правда колку чекори презема. И ти исто така, Васко, си го прегледал законите, нели тоа разликата. Мислам дека најбитниот момент е со новиот предлог закон, дали бомбите ќе се вклучат или не во истрагите. Каков коментар имаш за тоа? Што би рекол? Мојот личен став е дека бомбите на вистина не би требало да бидат проблем. Особено затоа што станува збор за вметнување на едно процесно решение во материјален и системски закон. Зошто? Ние имаме веќе донесено пресуди потврдени на апелација правоселни, кои што се фундирани меѓу другото и на бомбите. Како сега ќе му објасните на некој дека бомбите за едните важат како доказ, а за другите не важат? Ми се чини дека тука се гледа и правната несигурност, односно дека не знаеме кој пат да го фатиме, односно сето тоа зависи од тоа како ќе се договорат партиите. Сега ова тука е уште едно интересно друго прашање. Тие бомби де факто го спасуваат, да речеме, Али Ахмети од предметот попис. Без вие да имате суштински разговор во кој што Али Ахмети разговара со Гуревски за укинување на пописот, сметате дека тој предмет за пописот веднаш ќе се архивира кога ќе биде донесен законот и тргнат на страна. Може би има и такви други предмети, меѓутоа се спомнува и Тали 1 и Тали 2, нели? Во Тали 1 и 2 не е толку проблематична постапката, затоа што таму има и друга документација, има над 130 сведоци кои што со своите искази претпоставувам дека ќе бидат на линија на обвинението, односно ќе потврдат дека обвинетите ги направиле кривичните дела кои што им се ставаат на тоа. Добро, ќе ги објасниме и овие случаи, секако јавноста ги знае, но сепак Ардиан, нинга чештет е рандишме да дискутиме, ти сте пикаришт а и нен, ку не ни фар лој мануре сует, осе шпиеговет, се ташма бомбат, мунте пердорен, нук мунте пердорен, осе сугерими ја сте дека кријем министри на конференц по штуп таа се мунте шербен си индиција, а што шпреа и ме фиалори не ти. На факт си ја сте процедура прта тила ситуата, пам варсиш на бомбат, прта шпиегува реде публикут, чешти не регистримеме. Кшту. Kam përshtypjen se në të kaluarën ne kemi ndërtuar një kaos në bas të një presupozimi në lidhe me atë që të gjithë duhet
të gjykohen për domethënë veprimet e veta në të kaluarën dhe kjo këtu nuk ka diskutim. Po tani konkretisht nëse i kthehemi domethënë çështjet me materialet e përgjuara, të cilët datojnë domethënë apo u bën aktuale gjatë periudhës të opozitarizmit të partisë në pushtet tani. Këtu duhet me marë pse e themat në bazë, në kemi ngrit kaos në bazë të presupozimeve. Sepse, duhet edhe pse për mendimin tim mendoj që ato bomba në momentin, në kontekstin dhe në këtë distancë kohore në të cilën gjendemi sot, e kanë hup më atë vlerën të cilën e kanë pas fillimisht kur edhe fillun të... Për në çfarë kuptimi kjo? Në kuptimin e asaj që, në radhë parë, as kush deri sot, as i ka pa ato bomba, as i ka ndigjuar, as din ku janë, as din si janë, as din në qarë numri janë ato bomba, as din se qarë përmbajnë ato bomba. Kjo do të thotë që këto bomba, ose këto materialet të përgjuara, të cilet fillimisht i kishte LSDM në dispozicion, në disponim, dhe pastaj u tha dhe të gjithë ne e pam që nxirreshin me kutia dhe qoheshin pranë prokurorisë speciale, as kush nuk ka pa deri sot, ashtu edhe as unë, pa besoj se kërkush tjetër, një proces verbal, me thëmë formal, me të cilin do të ishin përshkrojtur këto bomba apo këto materialet të cilët dorëzohen në këti prokurori ose ati prokurori nga ky ose nga y dhe qarë përmbajnë këto bomba. Dhe kjo do të kishte qene pa mundur, sepse flitesht e që në atë periudh kishim dikundi rrëth 20.000 qytetarë të përgjurë, një umri ma, dhe kjo edhe fizikisht do të kishte qene pa mundur. Mirë po nga ana tjetër tani, e shtron kjo dilemën serioze këtu se qarë ka në ato materiale dhe a ka. Dhe tani qarë ndodhen? E kemi situatën do me thonë që njërë këto materiale janë filtruar në kuadrë të LSDM-s. Faza e parë. Faza e dytë, këto materiale u dorëzuan të prokuroria speciale, e cila prokuroria speciale me të drejtë tek njerëzit e linë dyshimin tani, se çka mund të këndodh me ato materiale, shkaku i asaj që ndodhi me rastin reket të cilën e përmendëm, dhe mundësis që ato materiale t'jen keq përdorë ose t'jen përdorë në një farë forme ose në formë tjetër. Kjo është momenti i dytë, dhe me thënë, i filtrimit. Momenti tret i filtrimit është ajo deklarata ose përcjellja e këtyre materialeve tani më në aminin e katicës tek prokuroria e përgjithshme dhe kretë këto tani shëtisin këto materiale nga dora në dorë të njerit, të tjetrit, të institucion i 5, i 6 e kështu me dhe neve asë njeri nuk dim se qka ndodhen realisht dhe qarë materiale është kemi në ato përgjime. Dhe bitë gjitha tani, thuet se këto nuk të jenë më paskër. Tani kush mund të garanton që ata materiale mund të përdoren për një loj për shembull situatë ose konteksti, ose për të nxirret diçka nga i konteksti dhe të lihet përshtypja ose të kryohet përshtypja apo të kemi perceptimin ose gjykimin e gabuar për një situatë të caktuar. Ideja është kështu. Unë mendoj që bombat nuk duhet, apo materialet nuk duhet tjetë problem serios për ta penguar sjelljen e këti ligj. Shkaku se të gjithë këta të akuzuar, apo të ndjekur, apo të hetuar në periudhën e kaluar, i mbrojnë dy momente. Momenti i parë është ligji për prokurorinë speciale, ajneni famos 22, i cili para shikonte që në kuadrë brenda 18 muajsh të mund të ngriheshin akuza, dhe gjithë shka në basasa ishte e paligjshme, dhe momenti dytë është neni 12 i ligjit për procedur penale. Përfshi këtu edhe mendimin juridik të gjykatës supreme në lidhje me të gjithë akuzat apo akt akuzat e ngritura në bas 30 qershorit 2017. Ky është domethënë moment shumë interesant sepse është botërisht e ditur shoqëritë e civilizuara, shoqëritë normale. Luftën e kanë bërë gjithë kohës, domethënë gjatë historisë, zhvillimit historik të tyre për drejtësi. Domethënë rezultati i prezumimit të pafajsisë, i asaj që i thonë reasonable doubt, e ke parasysh, është rezultati një lufte të gjatë, domethënë
të shoqërive perëndimore, por edhe për demokracinë, edhe në kuptimin e asaj. Edhe po që mos që ta çojmë çështjen te poenta juaj, po. Poenta është kështu, domethënë, kjo çështja me bombat, domethënë me materialet e përgjuara, mendimi im nuk duhet të jetë problem, sepse atë që e thash, të gjithë këto të akuzuar kanë domethënë i mbrojnë këto dy momente të cilët i përmendëm. Dhe këtu duhet ta kemi parasysh se me ligj tjetër me këtë nuk mundemi atyre të akuzuar ose atyre personave ose atyre subjekteve hetimesh, nuk mundemi ne me ligj tjetër më vonë të kufizojmë ose të mbeshim çështje ose ngarkesa të cilët me ligjin për prokurorinë speciale nuk kanë qenë të. Po dilema ishte që ky ligj në fakt do duhet të sillte një lloj qetësie për arritjen e drejtësisë pas asaj çfarë ndodhi me prokurorinë speciale. Dhe në përgjithësi nga ekspert juridik thuhet se çfarë do lloj materiali që është i regjistruar në mënyrë të paligjshme nuk mund të merret në gjykatë për dëshmi. Por paralelisht me këtë, të gjithë ekspertët juridik thonë se kur ka një vepër penale, prokuroria apo dhe institucionet e drejtësisë me atë çka dëgjojnë mund ta marrin për bazë për të ngritur procedura. Pyetja është për të dy, për njëherë për ty, a mendoni që ky ligj i ri në fakt do ta sjellë këtë qetësi, dhe në këtë kontekst, në qoftë se në ato materiale ka mjaftueshëm dyshim që institucionet të fillojnë të ngrejnë akuza ose procedura, pavarësisht çfarë ka ndodhur me institucionet e tjera apo me situatën që e përshkruat. Nazim, unë mendoj për ato materiale, mendimi im është ky dhe nuk besoj që nëse flasin profesionalisht mund të ketë mendim ndryshe nga kjo që e them unë. Referuar domethënë edhe teorisë juridike, edhe praktikës juridike. Këtu lufta duhet bëhet atë që edhe para se ta nisim këtë debat e biseduam në rreth nenit alinesë 1 të nenit 110 që thotë që nuk mund të ngrejë prokuroria publike akt akuzë në bazë të materialeve të përgjuara në mënyrë jo legale. Këtu duhet bëhet sepse ju e dini atë që e përcakton dhe e ka vërtetuar në disa raste, domethënë edhe në raport me Maqedoninë, po edhe me shtete tjera të Bashkisë Evropiane, gjykata e për drejta dhe lirit e Strasburg, të cilit përcakton që në raste bëhet fjalë apo cenohet interesi publik, edhe ato lloj materialesh të cilët janë të siguruara në forma të ndryshme, domethënë mund të jenë objekt ose bazë ose mund të përdoren si dëshmi në një proces gjyqësor. Aq më shumë që vetë propozimi, domethënë ky që është në procedurë parlamentare, përcakton që në nenin 4 atje që prokuroria thot publike funksionet e veta i ushtron në bazë të kushtetutës, ligjeve dhe kontratave apo marrëveshjeve ndërkombëtare të ratifikuara nga ana e parlamentit në pajtim me ligjin, dhe në alinen 3 të këtij nenit 4 thot që prokuroria publike në veprimin e vet, domethënë drejt për drejti i aplikon vendimet e gjykatave të gjykatës të Strasburgut. Domethënë ne kemi mori praktike gjyqësore evropiane, të cilën në një farë forme, edhe pse është kjo diskutabile, a mundet kjo alinetje të bi marveshjet ndërkomtare ose aktet, dhe me thonë, si që mund tjetë komend, kjo komendat të drejtëve të një ashtu, po gjithse si mund të shkaktoj nesër huti në raport. Vasko, isto të prashenje, dali ovoj delot zakonot, shto e problematicen, o suština, e problemot së kompromisës që se pravi i koj poftër nëja dava ta slika dhe ka pazarenjeta, u stvari ke vlijat za po në ata mash një tek kako ke se odivat rabotite. Mi se qenje dhe kënima me kaj nas bërem, to e moj fpiqa tuk, problem so edna normativna idolatria. Ni postojeno minuvame zakoni. Ovoj zakon za javno obvinitelstvo 2007 година. I verujete, ništo ne mu fali da se postapu i po postojniot zakon za javno obvinitelstvo, ako obvinitelstvo ima kapacitet personalen i kadrovski sekako i pari, među drugoto, da postapuva. Nije imame problem so luge
луѓето што го спроведуваат законот. Ние немаме луѓе со интегритет. Тоа е тоа што ни недостасува. Одговорно ви тврдам дека во обвинителството за гонење организиран криминал, каде што се најголемите, најбитните предмети во државата, нема таков човечки капацитет кој што ќе може да покрене една цела серија на истраги и предистражни постапки обвинения во таа смисла, за да можат оние што се огрешили од законот да одговарат. Повторно велам, законот нема да реши ништо доколку немаме луѓе кои што имаат кредибилитет, интегритет и професионален капацитет сето ова да го спроведат. Но сигурен сум дека комуницираш со правници, нели, бидејќи тоа ти е секојдневна работа. Какви се коментарите за членот 110, еве сега, кој излегува дека е попроблематичен? Па еве, например, во некаква неформална комуникација со адвокати во текот на вчерашниот ден, тие отворено го поставуваат прашањето дали членот 110 став 1, кој што вели вака. Јавното обвинителство не може да го заснова обвинението врз основа на незаконски прислушувани материјали. Например, не може да се однесува во предметот рекет, каде што имаме незаконски прислушувани материјали, а тоа не се бомбите на СЈО. Тоа значи дека тој дел од обвинението во најмала рака е спорен или би можел да биде оспорен доколку до тогаш, до отпочнувањето на сила на овој закон не биде донесена пресуда. Има едно такво, да речеме, размислување. Меѓу другото, тие велат, не може закон да ограничува доказ на моќ на бомбите, односно не може да пропишува што е доказ, што не е, тоа го прави судот. Што де факто е така, освен во исклучителни ситуации. Сакам да речам, има поделени мислења, едните се про, другите се контра, меѓутоа во секој случај сите се на теза дека не треба во ваков закон што е системски материјален во таа смисла да има такви процесни одредби за доказите. Добро, да одбојам ишка путија публицитарите, да дориктеем и пикар ишт доштадаме капацитетите институционеве, сепсе си чтухет шпеш, лиѓет јан аты, ни псър лиѓеш јан сиелур ме норматив европјане, або ме практикат европјане, покур вијен пунате збатини шфачен проблеме, пор пас пак, нандични. Dhe e mirë këthyër në program e Ardian Demirin, avokat dhe Vasco Magleshov, gazetar. Vasco, spomna edhe në interesën moment, ka dhe shto në nekoj način za obični građani koji ne čitat zakoni, koji neki znat procedurite kako što gi objasnova advokatot Ardian Demiri, se ostanova vo percepcijata. A vi je spomnavte pred malku eden biten moment kapacitetite i integritetot na lugeto što se del od ovije instituciji. Има различни пракси во светот, кои на некој начин се земаат за модел, но дали мислиш дека се што се направи со овој закон, начинот како се изведува дебатите што се во јавноста, во суштина ќе остане истата перцепција дека сепак политичарите прават се, они само да се штитат? Во контекст на ова размислување, меѓу другото, е и законот за амнестија за настаните од 27 април. Веќе јавноста на некој начин е сензибилизирана дека компромисот за евроатланските интеграции подразбира и некаква условно кажано компромисна игра во тој дел со правото, и од тука е сомнежот дека можеби и за овој закон се кријат некакви позадински дворски игри, како да ги наречам, и тоа е сосема оправдан, бидејќи ние не сме научени да донесуваме закон во една природна нормална средина, каде што на пример во собранието ќе се разговара, туку се затвараат лидерите на партиите, нешто тука договараат, потоа излегуваат во јавност, тоа го сопштуваат и од тука довербата на граѓаните ниска. Пред неколку години имаше некаква информација, сега не се сеќам во кој истражување, дека особено довербата на јавноста во јавното обвинителство е дури под 10%. Можете ли да замислите фирма која што би функционирала со доверба од 10%? Таа веднаш би пропаднала веројатно за 2 дена. Од тука велам, граѓаните не му веруваат на обвинителството и не веруваат на правната држава. Тука ми е мене перцепцијата дека сепак сме во тој однос, мораме многу многу да работиме. Токму и заради тоа излегува ова прашање. Ако имаме повторно закон кој што се носи, а нема доверба во институциите, што ќе се случи понатаму според вас, имајќи предвид, нели, и целата политичка дебата. А ова е битно бидејќи гледаме дека опозицијата различно ги толкува или го толкува целиот процес, исто и власта различно го толкува овој процес. Видете, како
напоменем, е многу проблематично кога осомничени и обвинети разговараат за закон кој што се однесува за нивното кривично гонење. Можете да замислите. Значи, истите тие луѓе кои што на некаков начин се, да речеме, директно засегнати од правната држава, тие се ставени во позиција да бидат главните преговарачи за процесот. Како вие може да очекувате дека тие ќе придат со една чисто објективна дистанца, тие секако си паѓаат од нивните интереси? Затоа велам, граѓаните не и веруваат на државата и не му веруваат на правниот систем, бидејќи знаат дека на преговарачка маса се луѓе осомничени и обвинети. Кјо ситуата, Ардиан, пастај е врштирсон гјит проблематикан јуридике. Ју комуникони дрејт пр се дрејти ме системин е дрејтси, сепси е ни авокат, брони њерас, пра е комуникони ме институционет е дрејтсис. Де не кта контекст, си та шојен чутетара гјит кат процес? Po perceptimi i qytetarëve është, deri këtu ku jemi, është thënë mas të madhe i drejtë, në generalisht me e marë. Tani me i diferencu çështje konkrete është tjetër çështje, po generalisht me e marë është kjo. Nevoja për sjelljen e këtij ligji është shumë, do të thënë, urgjente. Jo, tani ne jemi vonë me sjelljen e këtij ligji pothuajse 10 vite, shkaku se nga viti 2010, ne kemi një ligj të ri të procedurës penale i cili ja rrit kompetencat prokurorisë, dhe me thonë, të shtetit në sensin e asaj, për në drejtim të asaj të hetimeve, hapjeve të hetimeve, komunikimin me organet e rendit e kështu me ratë. Dhe nga 2013-a, ky ligj, dhe me thonë, është në fuqi, dhe me thonë, aplikohet. Ndërsa, ligji aktuali prokurorisë shtetërore, ose publike, është i 2007-të. Dhe me thonë, nevoja për të harmonizuar kompetencat e reja me nevojat të cilët i sjell ndryshimi komplet i sistemit të hetimeve dhe ndjekjes të cilin e implementoj apo e solli ligji për procedurën penale, e sjell nevojën për sjelljen e këtij ligji. Dhe në këtë sens them që ne jemi vonë, sepse dhe mendoj në që se hiqet çështja e debatit që ngren neni 110, mendoj që ky ligj absolutisht është nevoj imanente, është nevoj urgjente për të mirën e shoqërisë, sepse në ligjin aktual, neve nuk kemi konkretisht nuk kemi regula strikte konkrete të sakta në raport me përgjegjësin e prokurorëve. Nuk kemi regulativ konkrete dhe të sakta në raport me atë parimin e hierarhisë dhe subordinaritetit, kush kujt i përgjigjet. Ne kemi një hierarhi apo një autonomi të prokurorëve tani si që është ligji aktual, që është e cunguar nga niveli, do e thëni, dytë dhe nga niveli tre. Po, këtë ligj që po diskutohet, mendoj që i përmbush këto kriteret? Po, unë mendoj që insistimi i bashkësisë ndërkombëtare për të sjell këtë ligj nuk konsiston dhe nuk ka të bëj shumë me çështjen e atyre materialeve të përgjuara. Unë mendoj që ajo, atë që e thash, ajo është e konsumuar dhe ato e din shumë më mirë se sa ne. Po, kjo është çështje apo debat politik këtu për nevoja tona, sepse mendoj që VMR-ja vetë bëri e hapi këtë temë si problem, duke mos dashnë, sepse kjo është ligji verzioni 4 apo i 5 i propozim ligjit për prokurorin publike. Në propozimet, variantat e mëhershme problematizon të pikrisht atë për cilën e kompetenceve në prokurorin e përgjithshme nga prokurorin speciale. Tani ka reteruar në qëndrimin dhe thot jo, unë se kam thot këtë problem, po kur në basi u shkëputën 8 deputetet e partiz, dhe me thënë, dhe të cilët edhe janë në mbështetje. Dhe mendoj që në këtë sens atë që e thash këtu duhet të ky neni 110, duhet të shifet alinea 1 dhe të vendoset, dhe me thënë, një presi ose të vazhdohet më tutje teksti me atë që kur është përvecër në rastet kur është një interes publik, dhe me thënë, të mund të përdoren. Sepse duhet me e thënë që prokurorit, dhe me thënë, në të gjitha prokurorit themelore, në të gjithë republikën, unë kam pas komunikim dhe kontakte me shumë, me një numër të madh të prokurorive, nga 33, ta themi. Besoni se gjendja materiale, financiare, po edhe kadrovike në qëse doni, është skandalozë, është e mjerushme. Nuk kanë kompjuter, nuk kanë, mos flasin për këto qendrat e hetimeve të cilët janë obligime edhe me ligjin për
për procedurën penale, po edhe me këtë propozimin tani që domethënë kanë mangësi të madhe, domethënë qoftë edhe kadrovike, ju vetëm sa për ilustrim, në Struk për shembull kemi 4, meqense vin nga Struga dhe njoh edhe më mirë atë problem, kemi 4 prokuror me 2 bashkëpunëtor, me një me 2 daktilografi, kupton që është e nuk ka kompjuter. Nuk, po mund të ketë një kompjuter ose dy, po e keni parasysh, domethënë edhe nga pikpamja, jo vetëm teknike, edhe nga pikpamja kadrovike janë të cënuara, janë seriozisht, domethënë duhet të mirret parasysh ky moment, shkaku i asaj se dhe në këtë debat që e then e konstatojmë edhe të gjithë bashkë, lihet përshtypja se për partitë politike me rëndësi është vetëm strukturat apo funksionarët politik të mos kenë pasoja nga sjellja e këtij ose atij ligji dhe jo shumica e qytetarëve se çfarë problemesh mund të ketë, sepse jeta e përditshme ka probleme të ndryshme të cilët ka materien të cilën e mbulon prokuroria me sipas kompetencave të veta, është shumë materie e ndjeshme. Mos flasim domethënë janë vrasje, janë dhunime, janë këto dhunime familjare, po probleme më shumë të ndjeshme, shumë sensitive dhe nuk ka të bëjë me çështjen a vo ovaj kontekst Vasco koga cela ta debata se sveduva na toa na politički igri, da kažem, ili kako da se štita deli ne određeni politički predstavnici, a vo suština, ako nema kompjuteri ili ako nema dovoljen stav ili kadar, togaš залудна е дебатата, нели? Да, се служам, тоа е многу важно прашање. Еве, например, Скопското обвинителство кубури со записничари, и со компјутери и така натаму. Дури ти има некаков неплатен долг за вештачање. Можете да замислите, државна институција да должи за неплатени вештачање. Мислам, тоа е во една нормална, пристојна држава недопустливо. Меѓу другото, не само во тој дел. Истражителските центри кои што треба да се формираат, а не се формираат, барем за сега немаме информација дали се дефинитивно затворени како прашање, се должи тоа што никој не сака да биде истражител за плата од 400 евра. Верувајте дека на првиот оглас кој што пропадна бидејќи никој не се јави да биде истражител, не можете вие да му понудите 24.000 денари на човек кој треба да се стави главата во торба и да гони криминалци, односно на тој да биде на линија на првата борбена линија со криминалот. Од тука велам треба практично да се реструктурира обвинителството. Не знам дали овој закон прави таква детална реформа на обвинителството во тој дел, иако ги предвидува истражните центри, меѓутоа еве да се надеваме дека барем нешто од ова ќе се смени. Но дали мислиш дека цела ова дебата или притисокот од јавноста еве ќе направи некакви чекори за стварно да се среда оваа проблематика или финансискиот дел или кадровскиот дел? Во суштина, специјалното јавно обвинителство беше успешно, одговорно тврдам, најмногу заради истражителите. Значи, обвинителите само ги даваа насоките, се останато го работеа стручните соработници и истражителите. Тој систем кој што се покажа како одличен, треба да се примени и во останатите обвинителства. Но она што сакам да го потенцирам во овој дел е следното. Ние треба да разговараме и за одговорност на обвинителите. Не само за тоа дали тие имаат услови или не имаат услови, туку да видиме како може да се случи кривична пријава која што бирото за јавна безбедност се поднесува во 2013 година. До 2020 година да нема одлука по таа кривична пријава. Дали е прифатена, одбиена и така натаму. Туку да се игра пинг-понг со предметот, ова е случај за кој што јас знам, предпоставам дека има такви исто многу случаи. Ние за 11 години имаме разрешено 12 јавни обвинители, што секако не е мала бројка ако се има предвид фактот дека во Македонија работат меѓу 170 и 180 обвинители. Сега не знам во моментот како движи таа бројка, меѓутоа приближна вредност. Освен тоа, морам да го потенцирам и слабиот однос на Советот на јавни обвинители. Тоа тело е многу инертно, затворено. Таму членуваат луѓе кои што се во најмала рака со спорен интегритет. Како тие луѓе треба да валоризираат и да ценат дали некој обвинител направил одредена истрага на добар начин или не, ако ние не гледаме капацитет кај нив тоа да го прават на еден среден или долг рок. Значи, сепак се останува политичка волја. Да речеме во делот на донесувањето на легислативата, да, да. А мендоќе му да види ни момент ку субјектот политиките да тргичен на куптимине, а сај че вртет та ндоф, а јо че ата е шпрен декларативишт се јан пар ни штети цили на та цили да сундоје дрејта да дрејција? Нук мун тем. А до ндрѓецоен на кët сенс на та ардмен субјектот политике, por mund të them atë që deri në momentin që ata nuk ndërgjetsohen,
besimit tek institucionet politike, juridike, kështu me radhë i qytetarëve, shkaku i jo mos ndërgjegjësimit të tyre do jetë në këto nivele që i përmendëm, në 10%, 8%, 15%, 16%, që në mas të madhe nuk prodhon ose nuk riprodhon as energji, as kapacitet e pas vizion për zhvillimin e më të tjeshëm. Dhe thënë, është e atyre të vendosin apo ta së një dite më parë të ndërgjegjësohen në këtë sens, sepse atë që e tham edhe më herët, mendoj që çështja nuk duhet të një sjellja e një ligji nuk duhet të personalizohet me interesin e 1, 2, 5 ose një grup njerëzish, por duhet të shifet konteksti pak më i gjerë dhe interesi më i gjerë në rastin konkret i qytetarëve. Po bëjmë edhe një shkëputje këtu dhe do të rikthehemi me pjesën e fundit të programit. Na ndiqni. Rikthehemi në studio me avokatin Ardian Demiri dhe gazetarin Vasco Magleshov. Sigurisht ende po diskutohet ligji i ri për prokurorinë publike. Në fakt është në fokus të opinionit për shkak se presupozohet se ligji do duhet të çlirojë prokurorin, institucionet e drejtësisë nga ndikimet politike, por përplasjet politike, interesat politike sigurisht ngjallin shumë dyshime. Ardian, dua të të pyes edhe për një aspekt tjetër. Shpesh në Maqedoni ligjet apo dhe normat ligjore më herët kanë ngritur edhe atë dyshimin etnik në kuptimin se si zhvillohen seancat, se sa të paragjykuar janë proceset kur shqiptarët janë pjesë e këtyre proceseve. Si i komenton këto ligjet dhe propozimet që përfshin badenterin apo mënyrën e zgjedhjes së titullarëve edhe me vota shqiptare në institucione? A mendon që e ndihmojnë këto ligje, këto propozime për zhdukjen e ati paragjykimi? Kjo është, vërejtja që e bënë ju është me të vërtet me vend. Dhe këtu tani shtrohet një çështje e asaj që e thate edhe ju, dhe me thënë, diskriminimit në raport me etnit të ndryshme, në raport me institucionin, dhe me thënë. Dhe si manifestohet ose si shprehet. Unë shpeshere them atë dhe i qëndroj ati mendimi që sigurisht që diskriminimi në kohët e sotshme nuk është diskriminim i cili mund të prekish apo që duket. Sepse më sigurisht shoqëria ka ecë përpara në atë sens e di që kufizimet janë më të mëdha edhe kështu me radhë. Po diskriminimit në kohën e sotshme është pak më subtil dhe ky vin në përmjet asaj që e thate dhe ju në përmjet përzjedhjes, dhe më thënë të njerëzve të cilët nesër mbajnë atribute ose mbajnë shkopin e pushtetit. Postet e larta. Postet e larta, dhe me thonë sidomos të postet e larta ekzekutive ose gjyqësore. Dhe tani çfarë ndodh këtu? Këtu ndodh ajo që në shumicën e rasteve, për fat të keq, dhe kjo për këtë mund të mos them që kemi dëshmi konkrete, po është çështje e cila ndihet, e cila duket, e cila shifet. Në pozicionet të tilla, falë, dhe me thëmë, pa marë parasysh kujt pushteti ose kujt partije politike ka qenë në periudat e kaluarë dhe me thëmë në pushtet, gjithmonë vendosen ose pozicionohen njërës me atë që e thamë më herët, me kredibilitet të dyshimt, profesional, moral, etik, integritet, e kështu me ratë. Dhe pastaj që këto në përmjet veprimeve, vendimeve, e kështu me ratë, në të ardhmen, dhe me thëmë, të kryojnë situata që mund t'jenë problematike në raport me të drejtat e një qytetari ose një grupë njërës. Po kështu si dhe përshkruar në juve, kjo nuk varet shumë pas e që çfarë etnie janë ata, apo jo, në qoftë se kemi në kryet e një institucioni një person me kredibilitet të vogël, profesional, atëre gjithë shka mund të ndosë? Tani të pjesa jonë janë, do me thonë, të pjesa të e kam fjallin këtu për pjesën e komunitetit, dhe me thënë shqiptarë, është ca më e theksuar, sidomos në zona apo në regionet të caktuara.
Po, sa i përket ligjit, sidomos për këshillin e prokurorëve, kur do zgjidhen titullarët, këtu parashikohet një normë që, apo jo, të zgjidhen me badenter. Në një rast të tillë, megjithatë është një masë që do duhet vlerësuar? Parimisht është në rregull, sepse badenteri është një institut, do me thënë, kushtetus, dhe parimisht është në rregull, do të thënë ky është njëri moment, do të thënë si parim, në princip është okay. Ajo që duhet vendohet, të vendoset theks i veçantë dhe duhet të vendoset rëndësi më të madhe është mënyrës të përzgjedhjes të kuadrëve të cilës sidomos për kështu pozicione siç janë për shkakun në rastin konkret. Ju doni të thoni që më e rëndësishme është janë profesionistë, shumë kujdes, për cilën se soglasuat e sovat e ka profesionalnosta treba da ima nekakva merka za profesionalnost ili za kredibilitet, kako što go spomnavte porano. Apsolutno, to je imperativ во правото и во правната држава. Во законот малце тоа... Во делот на Бадентер, знаете што ме плаши? Не дека тоа ќе биде по некаков, еве да речеме, етнички клуч. Ме плаши дека за тоа се крие политиката. Кога Дуи инсистира да влезе Бадентер во оваа постапка, не инсистира за да влезе поради етничката, бидејќи предпоставам дека некој правник од Титов кој што сосема солиден или добар адвокат, не знам тој дали ќе има судветна можност да влезе во обвинителството ако нема поддршка од партијата што е на власт. Тоа е суштината на промената, да. Но повторно оваа проблематика се враќа во моќта на политичарите. За жал така е направена да биде со амин на политиката. Во овој дел, кога говориме конкретно за Бадентер, тоа не е ништо спорно, бидејќи во судскиот совет на таков начин функционира. Меѓутоа, ние го гледаме дека зад Бадентер не стои варањето во таа смисла на некаква правична соодветна застапеност, туку нешто сосема друга, тоа се партиите камуфлирани во некакви принципи. Од тоа се плашам и мислам дека тоа е клучниот проблем кој што го еродира правото и правната држава. Но оваа дебата секако немаше да добие во тежина ако политиката немаше да влијае на начинот како се избираат нели челниците на институциите, но исто така и колку влијае во процесите. За крај, бидејќи немаме време, ќе видиме како реално ќе се одвиве дебатата и дали овие закони ќе се донесат во собранието. Но дали мислиш, Васко, според сите контакти што ги имаш со правниците и со граѓаните, дека законот, вакви какви што се, ќе се донесат, кое е твоето мислење, и дали стварно овој закон ќе направи разлика? Јас сметам дека законот ќе се донесе. Дали тоа ќе биде сега до недела, а мислам не дека треба да биде, бидејќи не верувам дека владата би пуштила нешто во собрание без пред тоа да има согласност, односно сигурност дека тоа ќе помине. Мене ме плаши дали тој закон ќе осигура доволен кредибилитет на институциите и на луѓето што работат внатре да го спроведуваат законот. Тоа е суштинското прашање. А во останатиот дел ние може да донесеме уште 15 измени на законот, а тоа да не гарантира правна држава. Бидејќи тоа сепак ќе зависи од самите луѓе што се дел од институциите. Ардиан, на фунд, мендон че лиги, фокуси още тек лиги, по на факт, мендон че джитки о дебат дот е бъят пресионен, че политиката те ричат па нганди кими институционовете дрейцис? Нук ди, да ме тлан, още... është vështirë për ta, sepse jo që nuk të rriqet. Neve këto debate i kemi ndoshta 5-6 vitet e fundit në intensitet. Jo që nuk është të rrek politika nga gjithë këj debat dhe nga gjithë këj presioni, po faktikisht qytetarët të rriqen ato ndikimin dhe presionin në institucionet, më thënë, ligjore, kushtetuse e bëjnë më të madhë nga viti në vit. Ato që e thash edhe më herët, mendoj që në momentin që ata e kuptojnë se duke intervenuar dhe ndikuar në mënyrë të tillë që të zgjidhen dhe të procedohen, dhe më thonë, çështje të cilet kanë të bëjnë ekskluzivisht me çështje profesionale, juridike, drejtësi e kështu me radhë, dhe për këto çështje nuk përfshin njerëz të cilet janë të atyre fushave dhe të cilët e kanë, dhe me thëmë, profesion qështjen e tjilë, mendoj se vetëm
vetëm do të shtojnë, domethënë, dëshpërimin tek qytetarët dhe nuk do të zgjidhin, nuk do të zgjidhin fare problemin me cilin përballen ne. Domethënë ne do të kemi ende shumë reagime sigurisht për ligjin. Më duhet të theksoj se mënyra se si sillet ligji duke përfshirë politikën, duke përfshirë pjesëtarët e një partie të cilët u shkëputën pra VMRO, DPMN-ja i ngjason pak mënyrën se si u bën ndryshimet kushtetuese, për të cilat pati shumë kompromise dhe kompromiset përsëri kishin të bëjnë me mënyrën se si zbatohet drejtësia. Ne do të ndjekim gjithë këto zhvillime. Unë ju rikujtoj se pas këtij programi mund të ndiqni lajmet ku do të jenë të dhëna dhe informacionet e fundit se çfarë do ndodh më tej, parashikimet thonë se ligji do duhet të miratohet ose të paktën do duhet të jetë në seancë parlamentare pas disa ditësh. Deri në programin e radhës nga unë Azim Rashidi, miru pafshim dhe ju faleminderit, sigurisht ju faleminderit edhe për të ftuarit. Faleminderit.